Mozzik dhe Loredana marrin çmimin më të madh në Gjermani. Së fundmi, Mozzik na ka surprizuar me suksesin e radhës pasi kjo këngë është renditur e para në top listën gjermane. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Këtë lajme ka bërë të ditur vetë reperi me anë të një postimi në llogarinë e tij në Instagram, duke ndarë edhe një shkrim si mirënjohje për të gjithë mbështetjen. Jeta ndonjëherë është shumë interesante, si një vogël ush kam jetuar në Gjermani pa dokumenta dhe u desh të rikthesha në Kosovë me familjen time. Dhe tani kemi një hit, numër 1 në Gjermani. E kupton? Mund të ndërrosh vende dhe prapë të arrish destinacionin tënd. Faleminderit Gjermani. Faleminderit shumë të gjithëve, ka shkruar Mozzik në postimin e tij.